Keta përshëndetje. Të përshëndes, Dafina, vetëm pak minuta më parë është futur në ambient terrorizmi ndërroi te policisë Tiranë deputetit demokrat Ervin Saliani, i cili unis pak minuta më parë nga selia e Partisë Demokratike në drejtim të drejtorisë së policisë Tiranë, ku edhe u futi ai shoqëruar nga avokati i tij Ledio Brau, ashtu siç në fakt kishte paralajmëruar që për ditën e djeshme që do vetë dorëzohej vetë në polici pas vendimit që mori apelet ditën e djeshme duke dënuar me një vit burg. Në fakt Dafina këtu prej një ore janë mbledhur qytetarë të shumë simpatizantë mbështetës së deputetit demokrat Ervin Saliani, të cilët janë ngritur edhe në protestë po themi sa i përket vendimit që ka marrë apelet ditën e djeshme, por ku edhe brohorasin në pranë kundërshtim të vendimit që mori apelet ditën e djeshme dhe kërkojnë pikërisht lirimin po themi të deputetit Ervin Saliani. Elion Deliu, operatori, do të na ndihmoj me planet, siç e shikoj, ka shikojmë ka qytetar të shumë të cilët janë mbledhur pikërisht përpara policisë së Tiranës, janë qytetar të cilët kanë dalë në mbështetje, janë përgjigjur menjëherë thirrjes së deputetit Ervin Saliani për tu paraqitur pikërisht përpara drejtorisë vendore të policisë Tiranës. Shë thash është paraqitur vetëm pak minuta më parë, siç edhe kishte paralajmëruar, do të vinte në orën 17 në drejtorinë e policisë Tiranë, pa që nevoja në fakt që policia të bënte të mundur arrestimin e tij. Policia e Tiranës mori vetëm rreth një ore më parë dhe vendimin që firmosi prokuroria e Tiranës sa i përket pikërisht të dënimit me një vit burg të deputetit Ervin Saliani që u mor ditën e djeshme nga apeli me jurisdikcion të përgjithshëm, siç e shikojmë Dafina, që qytetarët në fakt janë vetëm revoltuar sa i përket po themi burgosjes së Ervin Salianit. Ky fund do të bëjë në fakt një vit të plot burg, duke qenë se nuk ka patur po themi as mas sigurie dhe as dënim më parë, edhe kur është parë vendimi i shkallës së parë në vjetor të vitit 2019, por edhe pra gjatë kësaj kohe nuk është hetuar po themi apo nuk ka patur rasë mas dhe për këtë arsye do të bëjë një vit të plot burg dhe do të izolohet në burgun e Fierit. Unë do të mundohem në fakt Dafina, ndoshta t'i afrohem ndonjë qytetari për të marr komente sa i përket pikërisht dënimit të zotit Ervin Saliani. Përshëndetje. Çfarë mendoni për vendimin që mori apeli për ta dënuar deputetin demokrat me një vit burg? Është të mërshëm. Sepse Ervin Saliani dënohet si deputet i Partisë Demokratike, si opozitës, sepse shkurt dhe për erdhëm, të mos të zgjatemi me procedura e gjitha, sepse denoncoj vllan e dënuar të ministrit brëndshëm të asaj kohë. A është kjo një vendim politik? Absolutisht, dhe kjo është e pa diskutueshme, kjo është një vendim jo thjesht kundra Ervin Salianit, kundra opozitës, kundra ju gazetarve, që nuk do të keni guxim fare të ngrini zërin ndaj një denoncimi, ndaj një padrejtësie. Prandaj sot duhet të jeni një, jo me Ervin Salianin, por kundra domethënë këtij vendimi dhe kundra kësaj lloj strukture domethënë. Në fakt opozita ka thirrur protesta dhe bllokime rrugësh, bllokime aeroporti sa i përket këtij vendimi. Ju do të po themi do të dilni në krah të opozitës, do ta mbështesni këtë thirrje që ka bërë opozita ditën e djeshme? Absolutisht, dhe do të bëj thirrje të gjithëve domethënë që ne duhet të jemi atje, sepse kjo nuk është thjesht një protestë e Partisë Demokratike, por kjo është një protestë për demokracinë. Akoma më tepër dhe unë si një student dhjetor që jam ngritur në atë kohë domethënë demokraci, jo më sot, do të që kam të papranueshme mos të jem aktiv i kësaj situate. Shumë faleminderit. Dafina, në fakt ndoqëm edhe një qytetar i cili na dha një prononcim sa i përket pra dënimit të Ervin Salianit. Në fakt, pra Keta, do të presim zotin Skerdian Dhuli, i cili mund të na jap një koment sa i përket të pikërisht të mbritjes së Salianit. Është një herë është edhe jurist Dhuli, ndërore të policisë Tiranë. Po. Zoti Dhuli, ditën e djeshme apeli me jurisdikcion të përgjithshëm mori një vendim duke lënë në fuqi vendimin pra ato çka morë i shkalla e parë në vitin 2019. Si e komentoni ju vendimin që u dha atje nga trupa e gjykimit? Po, para fati i keq i Salianit është që gjyqtarët të tre dinin të lexojnë. Pra, një vendim që e shkroi Edi Rama, fatë keqësia e Salianit ishte që gjyqtarët ditën ta lexonin. Edi Rama atje shkroi tre vendime, një si vendim gjykate dhe dy në Twitter, në ish Twitter. Sigurisht që ne kishim pritshmërinë fikse siç e shkruaj Edi Rama, nuk kishim asnjë më dyshje për ç'që ndodhi. As Saljani, as unë, as një zyrtari Partisë Demokratike nuk ka pas një pritshmëri tjetër, për shkak se ne e dinim si ishte gatuar kjo histori dhe çfarë dëmi kishte sjellë Edi Ramës. Patjetër që mos prisni ju që Edi Rama t'i falte Ervin Saljanit faktin që i dogji ministrin e brendshëm Magron Gjeron Fatmir Xhafa, se ata si familje kriminale kanë dhe emra shumë, e unë për korrektes publiku do t'i përmend të tre emrat.
nga që sa herë që bënin rrugë Italie me drogë, ndronin emrat, kështu që s'kemi çfarë bëjmë tani. Çfarë veprime çdo ndërmjetë tani, cilat janë hapat e radhës pas izolimit të deputetit Ervin Saljani në qytetin e Burgut? Unë grupi parlamentar sot i kam propozuar që deputetët tanë duhet të izolohen grevurie në parlament. Sigurisht që është vendimarrje e tyre, çfarë do duhej për partinë demokratike do të ishte kjo. Jo për Saljanin, pa diskutim për të, por edhe për veten e tyre. Sepse sot do dënuar Saljani, nesër rada do të vinë diku tjetër, nuk ndryshon. Domethënë, po duhet të kemi parasysh faktin që Saljani është i vetmi i dënuar në 47 shtetet e Këshillit të Evropës, i dënuar për kallëzim krimi. Në Shqipëri sot që flasim nuk kemi asnjë person që ka bërë burg për këtë histori. Nuk ekziston në kontinentin tonë, në 47 shtetet e Evropës nuk ka. Po patjetër mo që Navalni në Rusi të njëjtin fat si Saljani do kishte. Po patjetër mo që në Bielorusi në Lukashenko këtë fat do kishte. Po patjetër mo që dhe në Turqinë Erdoganit ka politikan që kanë këtë fat. Pra nëse marrim referenca të tilla, po patjetër që sot jemi bërë dje jemi bërë si ata. Çështja është që këtu nuk është fjala për burgun e Saljanit si person. Është fjala për burgun e një deputetit Partisë Demokratike sepse ka denoncuar një trafikant ndërkombëtar droge ku dy vëllezër, njëri bën detyrën e ministrit brendshëm, tjetri bën detyrën e trafikantit ndërkombëtar drogës. Kjo është realiteti, kjo është qeverisja e Tiranës, me këtë ne po përballemi sot. Dhe një pyetje tjetër, ju vetë zoti Dhuli, por edhe disa deputet të Partisë Demokratike kanë qenë në fakt të pranishëm thuajse në të gjitha seancat që janë mbajtur në apel. Dhe ne sot me shikoj vetëm prezencën e zotit Nallbati, ndërkohë që deputetët e tjerë nuk janë pranishëm, nuk e kanë po themi, nuk e shoqëruan zotin Ervin Saljani ditën e sotme në drejtorinë e policisë Tiranë. Pse ky vendim? Ka ndonjë Jo. Për shkak të mbledhjes që bën në Seli? Patjetër, kanë qenë gjatë gjithë kohës në dispozicion të tij sot në Seli, nuk kishte asnjë arsye, domethënë zoti Nallbati apo un apo zyrtar të tjerë të Partisë Demokratike këtu. Jemi në një mënyrë më shumë si miq të tij sa si vendimarrje politike, patjetër dhe si vendimarrje politike, po raporti njerëzor nuk shuhet në asnjë rast dhe nuk ndryshon. Mirë, ishim në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Alketa Shaba, e cila na ka përcjellë edhe momentet e mbritjes deputetit Saljani pranë drejtorisë vendore të policisë të Tiranës. Pa diskutim aty ka një numër të konsiderueshëm mbështetës të Partisë Demokratike, bën me dije se do t'i përgjigjen edhe thirrjes për të nisur protestat. Një ditë më parë Selia Blu bëri me dije se do të nisë protestat duke nisur nga data 6 tetor. Tashmë ndodhet në ambientet e policisë vendore të Tiranës, ndërkohë që ndoshta pas pak momentesh do të niset Saljani drejt të burgut të Fierit, ku do të vuaj edhe një vit burg sipas vendimit të gjykatës së apelit, vendim i formës së prerë. Tashmë ndodhet i shoqëruar edhe nga avokati i tij Ledio Braho, ne do tentojmë që të jemi më pas në lidhje edhe me avokatin Braho.